Shifrat e të prekurve me COVID-19 në vendin tonë po rriten ndjeshëm nga dita në ditë. Kuqarku I Durrësit numëron aktualisht 1218 raste aktive. Në shumicën e rasteve të dyshuarit I drejtohen urgjencës së Spitalit Rajonal Durrës, ku në varësi të gjendjes së tyre shëndetësore bëhet edhe trajtimi. Drejtuesi I këtij institucioni, Nadir Jani, shpjegon se në këtë repart bëhet triazhimi për çdo person, një praktikë ndjekur që në muajin mars, duke nënvizuar se këtë periudhë ka shënuar një fluks. Atëherë ne në urgjencë kemi sistemin e triazhimit. Me fjalë aty vjen pacienti dhe shifet gjendja e pacientit. Nëse pacienti është në gjendje të rëndë me insuficiencë respiratore, pra me marrje fryme dhe me nivele të ulta të oksigjenit, atëherë jepen tima e parë këtu dhe dërgohet në Tiranë pranë spitaleve COVID-1 ose COVID-2 si tjetë situata. Në raste tjera, kur pacienti nuk është në gjendje të rëndë, pra ka temperaturë, ka ankesa të një gripi nga COVID-i, në thonjza gripi, atëre bëjmë konsultën, mjekët specialist ose mjekë urgjensës bën konsultën, jep këshillat e nevojshme, në qovë se ka mjekim, nevoj për mjekim, jep mjekimin, dhe pacienti kthehet përsëri në shtëpi. Pra, ne bëjmë triazhimin siç e kemi bërë që në mars këtë gjën dhe vazhdojmë akoma pavarësisht se fluksi shtohet ditë për ditë, kryesorja kene kjo pjesa dhe bëjmë ndjekjen në varësi të situatës së pacientit. Në të njëjtën kohë, drejtuesja Jani thotë se po merren masat e nevojshme për të përballuar çdo situatë që do mund të krijohet në varësi të skenarëve të përgatitur nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Aktualisht Spitali infektivit ose reparti infektivit është I hapur, por nuk është për COVID sepse sipas skenarëve që na drejton Ministria e Shëndetësisë. Në momentin kur Ministria e Shëndetësisë do thotë po do hapen spitalet rajonale në varësi të prurjeve, patjetër që ne e hapim. Biles ne në këto ditë po mbulojm komplet spitalin infektiv me postacione oksigjeni, pra gjithë spitali do të bëhet me oksigjen. Ka filluar puna dhe për 3-4 ditë mbaron. Në Durrës aktualisht rezultojnë të infektuar nga radhët e bluzave të bardha, një mjek dhe dy infermier, që janë të karantinuar në banesat e tyre. Ndërsa numri I të infektuarve nga koronavirusi është rritur ndjeshëm, duke bërë që edhe institucionet të rëndësishme në qytetin bregdetar të qëndrojnë të mbyllura, duke mos ofruar shërbime për qytetarët.